Kalojmë tani tek një tjetër çështje e ditës. Pasi Partia Demokratike në lidhje gjithmonë me reformën zgjedhore ka thirrur në selinë e saj kryesin. Detajet na jep në lidhje të drejtë për drejtë kolegja Klementina Cenkollari. Klementina, përshëndetje. Çfarë parashikohet në takimin e sotëm me kryesinë e Partisë Demokratike? Pritet të njësë pas pak me mbërritjen e kryetarit të opozitës Lurzim Basha, mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike, e cila në fokus ka tre çështje: situatën politike në vend, reformën zgjedhore dhe çështjet organizative. Ky është takimi i parë që tërheq zoti Lurzim Basha pasi opozita e bashkuar dha dakordsinë e saj për marrëveshjen për reformën elektorale. Dhe çështja e parë e rendit të ditës në këtë mbledhje është pikërisht informimi mbi ecurinë e negociatave dhe çfarë e bëri Partia Demokratike që të gjente dakordsinë me majorancën për finalizimin e reformës zgjedhore pikërisht 2 ditë më parë. Natyrisht që në këtë mbledhje kryesisë do duhet të përcaktohet edhe qëndrimi që do të vijojë të ketë tani më opozita e bashkuar dhe Partia Demokratike referuar situatës politike në vënd dhe natyrisht pjesa e tretë lidhet me çështjet e organizimit të brëndshëm të Partisë Demokratike. Tani më kemi një marveshje për sa i takon reformës zgjedhore, Klementina, por nga ana tjetër duke filluar që prej pas ditës e djeshme ka pasur takime të këshillit politik që pritet të pasoj në javën që vion. Çfarë ndodh konkretisht gjatë kësa jave? Si do tjetë aktiviteti këti këshillë? Tani më puna më e madhe i takon ekspertëve të cilët janë thirrur nga këshilli politik për të finalizuar draftin e firmosur nga palët politike për reformën zgjedhore. Do duhet që çdo element i cili është dakordsuar në draftin me 12 pika, në marrëveshjen me 12 pika, të kalohet në filtr dhe të bëhen natyrisht detajimet e përcaktuara referuar bazës ligjore nga gjithë ekspertët. Pikërisht kjo gjë nisi një ditë më parë dhe gjatë gjithë javës do të vijoj me të njëjtin ritëm. Çfarë kanë dakordsuar palët në marrëveshjen e firmosur është se gjithçka është përmbyllur, nuk do të mund të ndryshohet më pavarësisht detajimeve që do t'i bëhen nga ana ekspertëve dhe i njëjti draft do duhet të çohet për miratim fillimisht te Komisioni i Posaçëm për Reformën Zgjedhore dhe më tej për miratim në Kuvendin e Shqipërisë. Klementina Cenkollari, faleminderit për detajet që na sollën nëpërmjet kësaj lidhje të drejtë për drejtë. Mbetemi sërish në kontakt bashkë në mbarim të kësaj mbledhje me kryesinë e Partisë Demokratike dhe çfarë pritet të mësohet nga ajo.